Vesh dine që Faton Hajrizi. Kjo video e Faton Hajrizit e shikuar 2 milion herë është e manipuluar. Në video pretenduat se është duke folur Faton Hajrizi, i cili ndër të tjera thot se është gjallë. Por, kjo video është e rreme, është e manipuluar dhe e ndryshuar. Tash kemi mjë kalzu qysh e kemi gjithë se kjo video është e rreme, por fillimisht të kujtojmë. Në disa vendime të gjykatave në kohë të ndryshme, Hajrizi ishte dënuar me 25 vjet burg. Me datë 6 korrik 2024, Faton Hajrizi ka ikë prej burgut të Smrekonicës, ku ka qenë duke e mbajtë dënimin e shqiptuar. Me datë 19 korrik 2024, autoritetet e Serbisë kanë njoftuar se një person që dyshohet se është Faton Hajrizi është vrar pas një shkëmbimi me armë zjarri. Ai kërkohej si i dyshuar për vrasjen e një polici serb. Me datë 22 korrik 2024, edhe Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës ka njoftuar se shenjat e gishtrinjve që i kanë pranuar nga autoritetet serbe janë përputh me shenjat e gishtave të qytetarit të Kosovës, Faton Hajrizi. Ndërkohë, shumë media kosovare janë marrë me fatin e Faton Hajrizit, duke i publiku video paraqitjet e tij e disa intervista. Me datë 31 korrik 2024, në Facebook u shpërnda edhe një video e re, në të cilin pretendohet se Faton Hajrizi dëshmon që është gjallë. Pra, 12 ditë pas e autoritetet në Serbi thanë se e kanë mbrojtur një person të cilin dyshohet se është Faton Hajrizi. Kjo video është shpërndar nga shumë faqe të tjera dhe ka miliona shikime. Krypometër, pas shumë analizave nga ekspertë të videove dhe verifikues të fakteve, ka vlerësuar se kjo video e datës 31 korrik 2024 është e rreme, e ndryshuar dhe e manipuluar. Çe qysh e kemi zbulu? Fillimisht e kemi analizu videon dhe kemi vequar disa elemente, si që janë bulimi pjesës e hundës, maska, prapavia që shihet mbrapa, forma e flokëve dhe ndriçimi. Përmes këtyre, kemi arritur të gjejmë videon reale dhe të plotë që është e gjatë 15 minuta, e cila është publiku me 8 korrik 2024. Videoja e rreme, e cila është publiku me 31 korrik 2024, në të vërtet është këput nga videoja originale dhe është ndryshu, dhe është masku në atë mënyrë që me u dukë ma ndryshe, pra video e re. Ne e kemi shiku nga ofër në mënyrë që ta gjejmë pjesën e shkëputur për me prodhu videon e manipulume. Me qenë se në video është faqë vetëm balli personit që fletë, ne kemi arrit me fokusu në momentin kur personit i shfaqen vetullat dhe sytë, si dhe i kemi shikuar levizjet e kokës dhe kamerës. Duke analizu krejt të elemente, kemi arrit të gjejmë pjesën nga videoja originale që është shkëput për me prodhu videon e rreme. Për të siguru që video është e manipulume, ne kemi mbivendosur videon e manipuluar mbi videon originale. Pra, si që mund të shini levizet e vetullave, kokës dhe ndryqimi janë identike. Pra, video reale dhe ajo manipulumja janë të sinkronizume në tërsi. Mos i besoni informacioneve të pa verifikuara, lexoni mediat kredibile që ofrojnë vetëm informacionet të sakta dhe të verifikume. Për informatat të sakta, lexoni kalzo.com.